Ti që tu 24-7, që tu mund me tregu vetën, ja, këtu, ja, zder kur kund, hiq, jasht, që shpët do të jasht, me kilometra jemi lartë, për do me njofti dikona. Unë e shemull në Kosovë, ti jenë Zvizërës në Gjermani, për mes telefonit ku je që abona e mi, si e hajtëm, sepse së sënë Shqipër. 24-7 që tu po je, pe tregon vetën se çfarë pëlqimi je dhe çka je gjendje me bë për një pëlqim. Ti je gjendje me bë për një pëlqim që vjen një mesazh dhe ti ndikosh dhe ti hek dorë. Pse ty të intereson publiku se çka është menu, jo çka je, çka është menu zemra jote. Po këto e ki veç fore, viktimë me përdor tjetrin, hajt. Hajde mend. Nuk e mungu, çfarë kurrë më të mungova në ty? Me unë me të pas mungu. Po kisha luftuar. Dvije mesaj të vjene, po ja që ti barë dhe që tina i kanë arë negativ, keve juve mi umledhen se i kanë arë mesajet, që i kanë arë dhe shumë kanë arë mu negativ. Po si jam ashkull, jam femër, a mos më ka interesu, që ishë para gjikojnë, që ishë gjikojnë barë dhe si ka interesu. Unë e që akum dash me bo, mirë, keqë barë dhe i ka gratë e para, ka jeshtë e para se së më ka interesu. Së më ka shkullë është e menjat për familja jeme, që ka me nërë, se i kom bo se edhe, ti të vjeni mesaj, Maria, qishë i afale, qishë i e njëndi me afale, anë i kënej, qëka s'ka bo, pëse s'ka në ofendua, s'kur gjo, heke dorë prej pëlqimit, unë s'duna, anë i kënej. A mu më ka ofendu familja, mu ka përmen, mu ka përmen në fëmija në mesaj, edhe s'kom bo kur gjo s'kom dorëzuhën. Ti, për një mesaj pëlqimiot, ku me të pëlqimiot, po mendoj publiku shtu në heke i dorë. Okej, heke, dalë mi jashtë, okej, unë t'loj jashtë. Momentit që dalë mi jashtë, qka i jashtë, jo, unë përhek i tash dorë. A të kujtojt kur kej dorë prej mesajëve. Edhe unë përhek i dorë prej ishti prej një mesajë që a merë në privat. Vesh, ja fu skot, vesh me t'largu ty. Kjo është e vërteta. Sa mesajë i vinelus lere ka drijun, pësë se lare. Kja të shkua jo, se si interesoj qmimi, interesoj personi. Qmimi, se dashnijën së ne blenë me qmimi, me miliona së ne blenë. Se i ki miliona përse ki shnetin. Sjedhja jote Barbi. I ki parët përse ki rahatin. Se praj që s'mle mua, ti po m'largon vet me këto sjedhje. Për jo më se po m'largon ti, ti po m'largon, oj zemë, se s'po t'largon me sjedhje. Ti se ti ndikosh për një gzimit, prej një mesajin ndikosh ti. Vjen shkona ti mërzitës, jo apo qërë mesajji, ku nga buti jemi afru, ku me di që ka mendon publiku, shifi banon që ka mendoj, ku me di që ka mendon familje, që ka mendon Hiseni, që ka mendon Hasani. O Bardh, shoqja tu hika e hishte vetlo t'i vërë. Jo, maj Mari, jo, jo, menë mësim prej shoqës tone. Menë mësim prej shoqës tone, merë mësim, oj, Maria Laze. Menë mësim prej shoqës tate. Qa ditve, për qa do etike, ja tregoj e njerë për qa... O, merë mësim, shtash leje, shtash ti, këto shti, mëse luj viktimë. A të pengovi ajo që u kori aty me gjelon, the ha i ki krimi atë tani që i ule afra atit, po qa afra i tjetëri ishte unë aty, unë atje, qa lidhe ka kjo? Po s'ka qa fora është janis shokë, një shokë që... Unë s'po shpiftu, po të regojtë të vërtetas, jam si puna jo të që i ndryshojnë gjatë nga... Po qima s'po një dashuri se ti ka vërbu sytë...